Edhe vajta për me marë kempin, mua 230.000 lek, nga ka dhe 130.000 lek, ka marë vedem 200.000 lek, thot, kam lan vedem kujtestarin e nusës. Sa ko u bë që nuk e merë një pagesën e kempin? Këte vit, kam 26 vjetë që marë kempin e motrës, që e përfitoj, kam gjitha dokumentat, vete nga për doktor, ato më thonë që nuk kemi arsye që t'japim. Se ka dal po funksionit të Elbasanit apo të Tiranës. Të Tiranës. Për grep sot kam dal se shteti në datën 12 tetor me ka çuar në kempin e Pror në Tiranë. Vajtën në kempin e Pror që ne kishim ligjin që nuk e dija që kush është me invalid me status për gjithmonë nuk do të për i kontrol më në kem e ca. Shkova atje me pysin, nëse vuan gjatë tjetër, thashun duket, drejsa nuk e kembet, nuk gjitha gjërat i ke, smur. Mi shkotha se do vit dosja në Elbasan. Vjen në Elbasan, pys punojnësën e komunës, i thojëm, ka dosja nuk ka artë në nuk e di qa date ishte, me sjell në WhatsApp mesaj, ki ishe pru në WhatsApp, edhe thoshe që i pridet paketa i gjenës sanitare Andrea Qosës, ja ku e ke këtu, edhe thot, nuk të kemi e që shoqërusin, statusin maje, thot, të takon statusin për gjithmon, thot, para plegjike, të rezër plegjik, po grupi par, po të heqin paketën i gjenës sanitare që përbën për 160.000 lek të vjetra. Unë, me 100.000 lek, 120.000 lek unë, edhe 120.000 lek nusja, shëqërusja, unë nuk jetoj dot. Me 220.000 lek, unë nuk jetoj dot. Se jam vedi kadrë, jam e dyke lamaj. Bëjkiri ministrët jetë me një herë të ndërshuaj kempin e Pror, se aji nuk quatë kempin e Pror, pa quatë kempin nazist. Kempin nazist, quatë. Qa vendimi ka vendosur? Si? Qa vendimi ka vendosur kempi pra? Kempi pra ka vendja, pa asil loj shkresa, pa asil marrë donat e diskot, shtu edhe skorizora, flas për veden time, që ti ben donat, që i zotë një ty, e këtë në vitin 2000 e ke pas 98%, 80% dëmëtum për të kërë, ta një është bosh 80%, nuk ta kërë me diqe, ke pasu ish, musë posë më kërë asil loj donat, diskot se ka marrë farë për sykur. Bilet i bëjkire ministrë, hapet kamere sigurisë në tatë 4, kërë gruja ime ka qurë diskot tje, e ka marrë të diskot ka pa me sysë, se ka pa diskot, ka marrë të përgjikin e rezonansës, edhe ka thonë njështë të darë që komisar në Elbasan. Unë loa këtë, po gova lekët atje e dola në Elbasan, këtë fare, sa shmarë për pasë të gjonë, se mu ke vendimi komisionat do të mifin dhonë atje, që në poshë një qartë mu si Skënder. Zotëri, në vitin 2000, ti ke jenë dëmtu me shto kërcosa, o skandri mena, kuptoni? O skandri, dëmtimi ju ka qenë 9%, 8%, tani, në 2000, ti bënë rezonansën, je përmesu kaqë. Dhe kemi unë dhe unë të drejtë, ta ditë pak dhe zëni, po, më falë, majnë përgjësia, ta që më ka kënë dhejme, që nga nuk finë, ma dhejnë 2016, në kërë pasu isë? A kuptën së këndej? Këta kërkoj, unë këta kërkoj, që dosje imet duhet kërkoj nga ministria që të majnë një mjek, se ka të mjek mirë, në vëllok. Ta manë që jam për të diagnosë, ati kanë futë doktor Rafshadi, kërë pasu hajdu, lëkista, nuk kanë futë doktora që të marri i mjekun, të vijit ministra këtu të marri diskun të tje kompjuterin, të vijit të shofë mund, të shofë ja i kjo një pavarmë, të vijit të taj dudit që ka qenë dinë kempe, proja të me mu, dhe dali vërtet e i më shest. E fitoj, se fitoj. Nese unë se fitoj, unë vejnë burë, këtot 3 lirë, ama nese unë e fitoj, atot vejnë burë.